në këtë temë do të trajtojmë krimin e mbretërisë serbokrate slovene dhe të jugosllavisë pra si shtet shumë etnik. Krimi i mbretërisë serbokrate slovene si shtet multietnik dhe konflikte të brendshme etnike. Traktati i fshehtë i Londrës i vitit 1915 i premtoi Italisë dhe rajone me shumicë slave, si Trieste, Gorzhi, Gradiska, Istria, ishut të Dalmacis nga bregu i Zarës dhe i në Shibenik, duke në gjallur kundështimin e kroatve që prekeshin më shumë nga këto premtime. Reagimi kroat ndaj uh, traktatit të fshetë të Londrës të vit 1915, i dha shkas idejës për formimin e një shtetë Jugoslavë. Partizantë të kësa ideju bën uh, kroatët Ante Trumbic dhe Frano Supilo, të cilët në 1915 formuar në Rom një komitet Jugoslavë si zëdhënës i lëvizjes për bashkimin e Kroatëve, Serbëve dhe slovenëve në një shtetë të vetëm. Pas bisedimeve, bidis prinsit Serbë Aleksandr dhe Ante Trumbic, në korik të vitinimin në 1917 u arrit marvesha që shprehte vullnetin për të formuar pas fitores së luftës një mbretëri të Serbëve, Kroatëve dhe slovenëve të drejtuar nga dinastia Serbe e Kara pinjolli së cilës ishte dhe princi Aleksander. Si pas marveshjes, mërëtëria do të dilte nga kjo bashkim, do të ishte një shteti pavarur dhe demokratik ku do të siguroj liria fetare dhe përdorimi i dy alfabeteve gjuhësore, ati cirilik dhe latin. Marveshjes për bashkim ju bashkua shumë shpejtë dhe malizi. Nga fuqitë europiane, marveshje unjok nga Franca dhe Anglia, ndërsa Italia nuk e njohu ajo kërkon të zbatimin e fshehtë të, traktatit të Londrës, pra të traktatit të fshehtë të Londrës të vitit 1915. Shpërbërja e perëndërisë austro-ungareze pas luftës së parë botërore ndikoi në fillimin e realizimit të marrëveshjes së bashkimit. Më 1918 u krijua një qeveri përkohshme e koalicionit serbo-kroato-sloven, ndërkohë që marrëveshjes u bashkuan asamblet krahinore të Bosnjë-Hercegovinës dhe Vojvodinës. Më një djetor të vitit 1918, princi të rashëgjimtar sërbë, Aleksandri Parë Shpalli, bashkimin e mbretërisë sërbis dhe të vëndëve të shtetit do pavarur të sërbëve, kroatve dhe slovenve në një mbretëri të bashkuar të sërbëve, kroatve dhe slovenve. Pas shpalli së bashkimit, u kryua një qeveri koalicioni e cila kryesoi nga sërbi Stojan Protic dhe në krahtë të ti u caktuan sloveni Anton Kronik, Koroshec dhe Kroati Ante Trumbic. Jugoslavia e kryuar nga ky bashkim, ishi një mbretëri shumë etnike pasi në përbërjet të saj, krahas Serbëve, Kroatëve, Slovenve, Malazezve dhe Boshnjakve ortodoks ishin dhe Shqiptarët e Kosovës dhe Macedonis, Rumunët e Banatit, Hungarezët e Vojvodinës, Čekët, Slovakët, Turqë të bosnjë Italianë dhe Bielorusë popullsia jo slave e mbretërisë në bretëris, afro 2 milion banor, shumica të cilëve shqiptar. Pavarësisht marrveshjes për bashkim që në fillimet e saj mbretëria e re u përball me dy koncepte të ndryshme të perceptimit të mënyrës së qeverisjes së saj. Në një ran ishte koncepti serb, i cili mendonte mbretërinë si të vetën, por e shtrirë në të gjithë territorin e shtetit të ri, nërsa nga nga tjetër ishin Kroatët dhe Slovenët, të cilët aspironin një shtetë federativë ku të kishin të njëjta të drejta me serbët. Kontradikta midis konceptit serbomadh dhe atij federativ kroat sloven do të shoqëronte gjatë gjithë kohës ekzistencën e Jugosllavisë deri në shpërbërjen përfundimtare të saj pas 70 vjetësh ekzistencë. Në rrugën e ndërtimit të institucioneve në 1920 u organizuan zgjedhjet e para parlamentare të shtetit të Jugosllavisë. Zgjedhjet nxorrën fituese Partinë Radikale Serbe, të udhëhequr nga Pashic, si dhe forcat të tjera politike të rëndësishme, Partin Demokratike, Partin Shqiptare Kroate dhe Partin Komuniste. Partia Komuniste e Jugosllave, e cila u hiqe nga Josip Broz, ose siç njihet gjerësisht me pseudonimin Tito, ishte ndërtuar në shembullin e Bashkimit Sovjetik dhe synonte krijimin e një Republike Sovjetike Jugosllave i trëmbur nga mbi 10% e vëndeve të parlamentit të fituar nga komunistët, Aleksandri duke shfrytëzuar një atentat nga i ministrit të ti të, të brëndëshëm nga një komunist boshënjak, i kërkoj parlamentit miratimin e ligjit për sigurimin e shtetit të cilin e përdori për nëziren jashtë ligjit të partisë komuniste Jugoslave. Pas jo hoqi qafe komunistët Jugoslavë, Aleksandri e bindi parlamentin të votonte në 1921 kushtetutën si pas interesit të ti, pavarësisht kundështimeve të deputetve kroat që e bëjkotuan votimin e saj. Si pas kushtetutës, brejtje më rronë të kryeministrin dhe ishte komandanti për gjithë shumë i ushtërisë Jugoslave. Pavarësisht marveshjes, pushtetin e Jugoslavik në dërvoj nga Sërbët, të cilët krahas mbretit kishin shumicën e kohës edhe postin e kryeministrit postët e tjera si Ministri i Mbrojtjes dhe Marinës ishin gjithnjë në duar të serbëve. Paqëndrueshmëria politike e Jugosllavisë u trondit në 1928 nga vrasja e tre deputetëve kroat në një radikal malezez, duke rrezikuar ndarjen në dy pjesë të mbretërisë jugosllave. Pas shmangjes së ndarjes së mbretërisë Aleksandri i Parë shpëndau parlamentin dhe shfuqizoi kushtetutën në 1929 duke kaluar nga mbretëria konstitucionale në monarki Me gjitha të, në 1931 i shpallën një kushtetut të re, e cila u kundështua nga kratët. Ata kërkuan autonomi për rajonet e banuara për e tyre. Në vazhdën e traditës antë që karakterizonin mbretri një hyri edhe vetë Aleksandri Parë i cili në 1934 uvra nga një ustash për nacionalist kroat në Marseille. Gjatë konflikteve politike, mbretëria Jugoslave kishtë edhe konflikte fetare, pasi kushtetuta e rejnjik të si fetën bretëris vetëm fenë ortodokse, nërko që katolikët kroatë dhe slovenë ndieshin të diskriminuar. Pas vrasës a Aleksandri të parë, të rashikimtari i ti, princi pjetër i dytë, ishte minoren, dhe u uh, vu si regjent në vënd të ti u caktua princi Pavel. Për të përmjërsuar më me kroatët, princi Pavel kryoj një banë pra një krahin me autonomi të brëndshme në të cilën u përshimë, Kroacia e brëndshme dhe Dalmacia, ku shumicën e popullësisë përbënin Kroatët, por që kishtë edhe popullësisë serbe dhe musliman. Pavarësishë kësaj, nacionalistët Kroatë ishën të pakënachur dhe për realizimin e ambiceve të tyre për një Kroaci të madhe dhe të pavarur nga Serbia, u orientuan nga Mussolini dhe Hitleri. Në fakt, krijimi i këtij bani me popullsi të përzier do të bëjë shkak për konflikte ndër etnike të cilat çuan në masakrimin e mbi 500 mijë serbëve nga ustashët kroat gjatë luftës së dytë botërore dhe në luftën serbokroate të viteve 80 gjatë shkëputjes së Kroacisë nga Republika Federative e Jugosllavisë që u krijua pas luftës së dytë botërore. Tiparet e jetës ekonomike dhe shoqërore në mbretërinë jugoslave. Mbretëria jugoslave nga pikpamja ekonomike ishte një vend me kontraste të shumta midis fshatit të prapambetur dhe disa prej qyteteve relativisht të zhvilluara si Beogradi, Sarajeva, Zagrebi, Ljubljana, krahas Bregdetit Dalmat si një nga rajonet më të pasura dhe më të zhvilluara. Me gjitha të në vitet 1918, rrët 78% e popullësisë e Jugoslavis banon të në fshat që ka e bënd të të nevojshme kryre në një reforma agrare. Në ekonomin bujësore e Jugoslave, dominonin pronat e mëdhat e latifondistve Austria, Kungares, Gjerman e tjerë, që i kishin përfituar këto pronat të mëdhat gjatë sundimit të tyre në pjesën më të madhe të vëndit, si të feudalve Osmanë, gjithashtu të pasuruar gjatë sundimit të perandorisë Osmane. Reforma agrare, nërmarë në vitin 1919, preku 1.4 në sipërfaqen e punueshme të tokës, duke përfituar prej saj rreth 500.000 familje fshatarë. Përsa i përket zhvillimit industrial, deri në vitin 1938 nuk kishte ndonjë përparim të dukshëm, edhe pse investimet e kapitalit të huaj përbonin rreth 1/3 e investimeve në industri. Degët kryesore të industrisë ishin kryesisht në atë minerale, ku dominonte kapitali francez. Megjithatë, pas krijimit të, të Mbretërisë Jugosllave, patë një farë zhvillimi ekonomik dhe kriza botërore e vitit 1929 preku dhe ekonominë Jugoslave duke frenuar këtë zhvillim. Jeta shoqërore në Jugoslavinë pas luftës së parë botërore gjithashtu karakterizohej nga diferenca midis shtresave të ndryshme të popullsisë që bënin pjesë në të dhe të përkatësisë së tyre etnike. Kështu popullsia banuese në fshat ishte analfabete në masën 20% ndërkohë që për popullsi të tilla si maqedonët dhe shqiptarët, kjo përqindje shkonte rreth 70%, por në disa raste edhe deri në 90%. Pavarësisht diferencave, jeta shoqërore në Jugosllavi pa të zhvillime, sidomos në letërsi, art, shkencë e tjera, të cilat lehtësoheshin nga marrëdhëniet me perëndimin dhe nga një diasporë e fuqishme dhe e shkolluar jashtë vendit politika shkomtarizuese e mbretërisë jugosllave ndaj popullit shqiptar në Kosovë dhe rezistenca e tij. Qëllimi kryesor i politikës serbe në Kosovë ishte shpopullimi i saj, asimilimi dhe ndryshimi i raporteve nacionale duke nxitur vendosjen e kolonëve serb në trojet kosovare. Kjo politikë realizohej në aspekte të ndryshme të jetesës, ë si nga aspekti ekonomik apo duke i shpronsuar shqiptarët nën në, në pretekstin e reformës agrare, dhe në këto kushte të mbetur pa tokë nga kjo grabitje, një pjesë e shqiptarëve të Kosovës detyruan të punonin si mditës tek pronarët e ri serb. Në aspektin nacional dhe politik, serbët nuk lejonin asnjë organizim politik apo kulturor të shqiptarëve dhe ndaluan gjuhën dhe arsimimin në shqip. Krahas këtyre ushtria dhe policia serbe ushtronte dhunë të, të vazhdueshme ndaj popullsisë shqiptare nëpërmjet burgosjes, pushkatimeve grabitjes dhe shtypjes së çdo forme të rezistencës. Një formë më rafinuar ishte ajo e konvertimit fetar të një pjese të shqiptarëve nga feja myslimane ose katolike në fen ortodokse slave. Në 1912-a deri në vitin 1915, ushtria serbe vrau mira shqiptar, burgosi mira të tjerë dhe dërgoi rreth 12 mijë kolon slav në tokat shqiptare. Duke parë rezistencën e popullsisë shqiptare, sërbët përdorën një tjetër metodë atë të, të emigrimit të detyruar të shqiptarëve drejt Turqisë, në nën preteksin se shqiptarët muslimanë ishin turq. Politika e shpërnguljes filloi më njëherë pas vitit 1913 dhe vazhdoi deri në vitin 1940. Gjatë kësaj kohe, afër 250.000 shqiptarë të Kosovës u shpërgulën drejt Turqisë, ndërsa një pjesë e vogël u vendos në Shqipëri në vitet deri në vitin 126, ku u mirë pritën nga vëllezërit e tyre në atë dhomë. Popullsia shqiptare e Kosovës nuk u pajtua me sundimin serb, duke kundërshtuar atë dhe në forma të ndryshme. Që në vitet e pushtimit bullgar, gjatë luftës së parë botërore si rezultat i shtypjes u krijuan çetat e para në udhëheqjen e Idris Seferit dhe Azem e Shotë Galica, të cilët e vazhduan luftën edhe kundër pushtuesve serb. Në vitin 1928, rezistenca armatosur mori për hapje të gjërë. Forma të reja uh, ishin propaganda dhe uh, rezistenca kunder emigrimit të detyruar dhe kunder shtimit të asimilimit në përmjet konvertimit fetar. Në fshetës ti, Shqiptarën të Kosovë mësonin gjuën Shqipe dhe banin gjallë kulturën e tyre për balë për pjekive serbe për asimilimit po ashtu intelektualët patriot në Kosovë shfrytzuan të gjitha mundësitë e protestës dhe denoncimit të dhunës sërbe si brenda vëndit, ashtu dhe në arenë ndërkomtare. Midis patriotve shquhet Hasan Prishtina, i cili e bërit të ditur gjëndje e shtypjes në Kosovë deri në lidhjen e kombëve.